para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Faleminderit që shqetësoheni për brekët e mia. Por e mira do ishte të shqetësoheshit për brekët e grave dhe motrave tuaja. Shprehet kështu, ish konkurrentja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, numër 3, Sara Gjordeni, e cila nëpërmjet disa postimeve në Insta Story ka sqaruar për të 100-ën herë akuzat dhe shpifet e ngritura për të. Teksa kudo përflitet dhe shumë personazhe janë bërë publik se eksat e saj, Sara sqaron se i vetmi që ka patur lidhje ka qenë Ndriku dhe kjo histori ka ndodhur përpara 10 vitesh. Po ashtu, ajo cek dhe afrimiteti me meritonin dhe shpesh nuk ka pëlqim për të, por që i ka qëndruar afër, për sa kohë ai ka qenë sëmur. Disa gjëra për të sqaruar, me që vazhdojnë titujt bajat në përfaqe dhe komente pa lidhje. Më keni qara të që nuk thuhet me muhabet e eksash. I vetmi që pata lidhje ishte vetëm Ndriku për para 10 vitesh, Silvi Gënjeo. Mos na krahasoni me Luizin dhe Kjarën se realisht është gjëja më bajat dhe më pa lidhje në botë. Jam 180 gradë njëri tjetër dhe bardhi po ashtu, nuk ja fëshkëllim fare kësaj çështje dhe na keni lodh. Bardhi ka nisur lidhjen tonë, bardhi ka qenë ai i cili bëri planin se si të afroheshim, dhe është bardhi ai i cili më kërkoi të shkoja në Kumanov, sepse në atë moment s'kishte makinë. Nuk i kam shkuar me zorë se na hapët barkun. Na keni çarë drasat edhe me meritonin, nuk më pëlqen meritoni. I qëndrua më afër përsa ishte sëmur, nuk kam as tërheqje, as dreq. Nuk i kam prishur unë marrëdhëniet me bardhin dhe menaxherin e tij. Ka pasur pak ndjesi të tjera që s'kishin lidhje me mua. Bardhi nuk doli nga shtëpia sepse e nxorri menaxheri se e fliqa unë. Bardhi dhe jetmiri sot kanë marrëdhënie shumë korrekte, ka shkruar Sara në postimet e saj, duke mbajtur një qëndrim mjaft të ashpër.